Asgjë nuk ka ndryshuar nga sjellja e këtij kryeministri dhe kësaj qeverie në raport me menaxhimin e parave publike. Paratë e buxhetit të shtetit planifikuara për koncesionet dhe oligarkët janë të paprekshme. Askush nuk guxon t'i shkurtojë ato. Janë plot 150 milion dollar, që janë parashikuar për PPP-t e miqve të qeverisë, që nuk preken nga buxheti, pavarësisht situatës emergjencës dhe nevojës për rimëkëmbje pas dëmeve të tërmetit, ku me mira qytetarë vazhdojnë të ende në përçadra dhe tërësisht të pashpresë. Edhe pas tërmetit, në planifikimin e ri buxhetor 2020 të kësaj qeverie, të vetmit që janë të paprekshëm janë oligarkët e Ramës. Ndërkohë, po këtë vit janë parashikuar të kryen të paktën 30 milion dollar shkurtime në sektorët kyç të ekonomisë, si shëndetësi, arsim apo edhe infrastrukturë, para këto që duheshin shfrytzuar së paku për të rikuperuar dëmet e shkaktuara në shkolla, në spitale, në zonat e prekura nga tërmeti. Qeveria e propagandës nga mëngjesi në mbrëmje nuk do dhe nuk mund të prek asnjë shindar të oligarkëve, pasi me ta dhe me ata, me koncesionet e tyre, e ka lidhur pas gjithshmërisht veprimtarinë e saj korruptive dhe klienteliste. Edi Rama dhe qeveria e tij kanë prioritet vetëm oligarkët, janë të kapur nga këto interesa të ngushta dhe asgjë tjetër nuk u intereson përveç faktit që ata të vazhdojnë akoma dhe më shumë të majmen e të mbeten të paprekur. Qeveria në fuqi, ndonë se dalë me votat e blera, duhet të kupton të një herë mirë që duhet të shërben të qytetarve dhe vetëm atyre, sidomos në këto javë dhe muaj të vështirë që po jetojmë. Por jo, të paprekshmit mbeten të paprekshëm, të fortët mbeten të fortë, klientët mbeten klient, oligarkët mbeten oligark, ndërkohë që me një të rënd të lapsit nuk ngurojnë të shkurtojnë fondet në sektorët prioritar, e jo më të rrisin pagat, pensionet apo fondet për shtresat nevoj. Kjo është qeveria PPP-ve, kjo është qeveria luksit, kjo është qeveria abuzimit në paratë taksa paguzve, kjo është qeveria që nuk ka asnjë politikë ekonomiko-financiare që zhvillon ekonominë shqiptare, përkundrazi, çdo ditë më shumë që kalojnë në karriget e tyre vetëm sa vazhdojnë të rëndojnë e të thellojnë krizën që ka kapluar vendin tonë. E po kjo duhet të marrë fund sa më shpejt dhe fund do të marrë. Me zgjedhje të parakoshme, të lira dhe të ndershme, do të japim Shqipërisë qeverinë e përgjeshme që meriton, ku e gjithë vëmendja do të rikthehet te qytetarët me politika lehtësuese fiskale dhe mbështetje buxhetore ndaj sektorëve prioritar me një qëllim dhe vetëm një: rimëkëmbjen e ekonomisë shqiptare dhe rritjen e mirëqenies së gjithë qytetarëve shqiptar. Faleminderit.